Të drejtën ishte surprizë për neve. Sunday League si erdhi? Pse po e fiks fare si Sunday League? Atëherë, unë gjithmonë kërkova t'i vendos një emër, domethënë këtë markën e Sunday League, ta brendoja të kisha një markë, të kisha një emër të veçantë që edhe dita Sunday, domethënë që mendojsha që do luajë Nezhët që faktikisht me thënë drejtën vetëm dielën nuk luajnë, po vetëm dielën nuk luajnë, po. Edhe kjo ka e kuptim. Sunday League që nuk luhet dielën. Kur ajo që e transmetojmë live podcastin, po në 9 të darkë. Edhe aplikova për të marrë drejtën e zhvillimit të aktivitetit këtu, mora një përgjigje goxha pozitive nga pjesa e Sunday League-s në Angli. Më dhanë të drejtën për pjesën e emrit për 10 vite, që, mund ta marrësh, nuk ka asnjë problemi. Të drejtën ishte surprizë për neve, unë kisha vendosur vlerën e regjistrimit, po pa bërë llogari fare, sepse e kisha llogarit për 10 ekipe. S'kisha llogaritur që do bësh 24, kupton? Kur ardhën 24, ngele që ngre durët nalt, kupton? Viti parë ka qenë minus total. Dhe këtu të them drejtën, ai që vendosi standard, po themi ke veshja, ke organizimi, ke stërvitjet, ke ardhja me autobus, ka qenë ekipi prestigjit. Oni vendosi standard ke pjesa. Futbollist oni. Ka qenë Partizanin, Dinamon. Po, ka qenë futbollist, por ka qenë i smur kjo pjesa detajeve. Këtë e ka pas perfekte. Me uniforma, me gjona, me gjitha. E ka pas perfekte. Organizimin e ekipit prestigjit në atë vit që doli dhe kampion në atë vit në parë gjithmonë, ka qenë perfekt dhe u vendosi standard. Domethënë, pan prestigjin, javën e dytë, javën e tretë ishin gjithë kompletuar. Po dishim të gjithë ekipet që me uniforma kishin shpenzuar lekë, domethënë nga i qefi që ti jemi të gjithë barabartë dhe hajde ta bëjmë siç duhet.